Të nderuar shikues të Radio Televizionit Iliria, mirë se po takohemi në emisionin e radhës në Radio Televizionin Iliria në emisionin Mjekësia dhe Ti. Për sot kam zgjedhur të diskutoj temën dhëmbët dhe rëndësia e tyre. Të gjithë dim se dhëmbët dhe përkujdesja ndaj tyre fillon qysh në moshën e hershme, do të thotë në moshën fëminore dhe përfundon jo me plakjen e tyre deri në fund të jetës. Andaj një përbërje ose një përkujdesja ndaj dhëmbëve është edhe përkujdesja ndaj trupit të vet njeriut. Sot e ftuar me ne është doktoresha Besa Berisha, stomatologe. Mirë se vjen doktoresha Besa. Mirë se ju gjej. Doktoresh, u mundu baka shumë fillimin me bërë një hyrje ndidhje me mirëmbajtjen së përkujdesjes ndaj dhëmbëve, duke e potencuar vazhdimisht që nëse kemi dhëmbë të shëndetshëm, nëse kemi përkujdesje ndaj dhëmbëve, atëherë kemi edhe përkujdesje ndaj shëndetit tonë. Cilat janë problemet dentare më të shpeshta që hasni tek pacientët sot ju? Problemet më të shpeshta dentare që i hasim janë kariesi dentar dhe sëmundjet e mishrave të dhëmbëve, të cilat shpesh neglizhohen deri në momentin kur shfaqet dhimbja. Shumë pacientë vinë vetëm në momentin kur procesi ka avancuar, ndërkohë që në fazat e hershme trajtimi do të ishte shumë i thjeshtë dhe më pak invaziv. Ju përmendet në fakt që koha e vonë ndikon në problemet për t'i shëruar. Po. Sa është i rëndësishëm parandalimi nga stomatologën këtë rast, çfarë këshillash jepni ju zakonisht? Po, parandalimi është baza e stomatologjisë moderne. Një kontroll çdo 6 muaj te dentisti mund të zbuloj shumë herët probleme përpara se ato të bëhen të komplikuara. Parandalimi është baza e stomatologjisë moderne. Një kontroll çdo 6 muaj te dentisti mund të zbuloj shumë herët probleme përpara se ato të bëhen të komplikuara. Pastaj larja e saktë e dhëmbëve, përdorimi i fillit dentar dhe një dietë e balancuar janë hapa shumë të thjeshtë, por janë shumë efektiv. Pacientët duhet ta kuptojnë se parandalimi është gjithmonë më i lehtë, më i lirë dhe më i shëndetshëm sesa një trajtim i vonuar. Doktoresh, shpesh herë kemi has pacientë të cilët thonë se unë kam frikë me shku te dentisti. Me domos edhe ju keni rastisë në kësi pacient. Si menaxhoni këto raste të frikave, qofshin ata të rritur edhe fëmijët, se fëmijët e kanë edhe është logjike të frigohen. Po, frika është shumë e përhapur dhe kjo shpesh lidhet edhe me përvoja të kaluara negative. Qasja ime personale është komunikimi. Kur pacienti është i informuar qartë për çdo hap, ai ndjehet edhe më i qetë. Pastaj anestezit moderne, teknikat bashkohore e bëjnë trajtimin pothuajse pa dhimbje. A bëhet kjo më shumë nganjëherë panike teprume se sa edhe rreziku që mund të ekzistojë, kur dihet se edhe ato veprohet me gjilpara, edhe veprohet me mjete gryrëse që bëhet. Apo është me vërtet ajo? Më tepër është panik sesa që është ajo frika e vërtet që mundet me u shfaq gjatë trajtimeve. Cilat janë rreziqet më të mëdha që paraqiten në vitet e fundit në pjesën në lëminë e stomatologjisë në këtë rast? Atëherë rreziku apo gabimi më i madh i pacientëve është vetmjekimi apo shtyrja e trajtimit apo edhe këshillat të cilat po i marrin sot përmes rrjeteve sociale, gjë që e përkeqëson shumë situatën te dentisti. Përdorimi i zbardhuzëve, cilët janë të trendeve të ndryshme, cilët vazhdimisht dalin për rrjetet sociale, siç e përmendet edhe ju. Sa e dëmtojnë kurorën ose në këtë rast sa dëmtojnë shëndetin e dhëmbëve? E dëmtojnë shumë zmaltin e dhëmbëve. Është gabim nëse përdoret edhe te dentisti nëse shkojnë më shpesh se një herë në vit. Zbardhuesi duhet të përdoret, zbardhimi i dhëmbëve duhet të bëhet një herë në vit, jo më shpesh sepse dëmton zmaltin e dhëmbëve. Doktoresh, shpesh aq më larg edhe këto zbardhuse kur janë pa referencë, po. Pa referencë mjekësore. Kur është fjala tek gëryrja në këtë rast të dhëmbëve ose pastrimi i gurzive. Po. A nënkupton kjo që duhet paraqitemi në periudha të caktuara kohore apo thjesht duhet ta harrojmë atë një mendsinë tonë që vetëm unë kur dua shkoj, jo kur kam nevojë? Jo.
Pastrimi profesional i dhëmbëve duhet të bëhet 2 herë në vit. Do të thonë çdo 6 muaj, pastrimi bëhet me ultratingull, me brush past. Kjo do thotë mundësohet vetëm prej stomatologut, prej profesionistit në këtë rast? Po, vetëm tek stomatologu. Tek stomatologu. Po flasmi për shëndetin e dhëmbit që me domos inkorporohet ose ndërlidhet edhe problemi i trupin në këtë rast, shëndetit tonë përgjithësi. Cili është roli i dhëmbëve në këtë rast cili është kujdesi që ne duhet kemi për dhëmbët në mënyrë që të kemi edhe trup të shëndetshëm? Atëherë, shëndeti oral lidhet drejt për drejt me shëndetin e përgjithshëm. Sëmundjet infektive të gojës ndikojnë drejt për drejt në shëndetin e zemrës, në diabet dhe në sistemin imunitar. Goja është pasqyrë e shëndetit të trupit, andaj kujdesi ndaj dhëmbëve nuk është luks, por është domosdoshmëri shëndetësore. Derisa folëm më herët për mënyrat se si bëjnë përdorimin e zbardhuzve, ashtu të cilët edhe janë në rrjetet sociale, cilat janë gabimet që bëjnë pacientët në mirëmbajtjen e higjienës së gojës në këtë rast, e të cilat me domos pastaj edhe kanë impakt negativ tek shëndeti i tyre. Gabimi më i madh i pacientëve është sepse paraqiten te dentisti vetëm kur kanë dhimbje. Po ashtu shumë pacientë nuk përdorin fillin dentar dhe nuk i pastrojnë dhëmbët në mënyrë të saktë. 2-3 minuta duhet të zgjasë pastrimi i dhëmbëve në mëngjes, kur të zgjohemi dhe në mbrëmje para gjumit. Dhe normal që edhe përdorimi i fillit dentar duhet të bëhet çdo ditë në mbrëmje zakonisht. Një tjetër gabim është vetmjekimi, apo shtyria e trajtimit, gjë që na përkeqëson shumë situatën edhe në nivel si stomatolog. Po ka pas raste doktoresh, më ka ndodhur edhe mua, gjithë natën kam pas dhimbje dhome. Në momentin kur kom hy në repartin e stomatologjisë, më është shqetësu dhimbja. A ka të bëj këtu me psiqiken ton, apo kanë ndiku ata analgjetik që merren ose tabletat që merren për dhimbje në këtë rast, që ata me qetësu për momentin? Atëherë prap do të kthehem te pacientët të cilët vetëm mjekohen. Në këtë rast, unë do të thoja që pacienti nuk ka bërë zgjidhje, por vetëm e ka shtyp problemin, sepse zgjidhja e vetme është kur mjekohet dhëmbi, dhe asesi me përdorim të medikamenteve, qofshin ato analgjetik apo edhe antibiotik. Ka raste kur pacientët përdorin antibiotik vetë? Më herët po, tash në kohën e fundit fal edhe ligjit të cilit është bërë që pacientët nuk mund të marrin antibiotik pa rekomandimin e doktorit apo pa faksimil të doktorit. Kjo e ka lehtësu pak këtë gjendje, mirë po pra pacientët shkojnë me mënyra të ndryshme. Kam pacientë të cilët përdorin kafe, përdorin ujë me kryp, në gjërat më i me thonë të mjekësisë popullore. Anestetik lokal, shpesh herë. Anestetik lokal, po edhe kemi pas edhe raste të tilla, por nuk është zgjidhje. Këta pacientë vetëm e kanë shtyp problemin, sepse nuk e kanë zgjedh, nuk zgjedhen problemet me mënyra të tilla. A do thotë kjo që mase mund të ketë të e mbledhën, si shtojmë tek ne, absces ose kelb në këtë rast? Po, në neglizhenca e pacientit apo frika për të paraqitur te dentisti e bëjnë që problemi të avancohet më tepër, të vjen deri tek një enjetje e dhëmbit, dhe në këto raste patjetër që duhet intervenimi i dentistit apo stomatologut dhe jo vetëm mjekimi, sepse është gabim. Këtu normal vazhdohet me terapi, pastaj po. Pastaj nëse ka nevojë. Japim antibiotik, s'pari japim antibiotik, apo e bëjmë edhe një drenazh të atij dhëmbi, pastaj fillojmë edhe me mjekime të tjera të cilat zgjasin
deri në 1 muaj. Të nderuar shikues, tani është koha për marketing dhe kthehemi sërish në studio. Ndruam që në ditët e para. Gur mbi gur, ju dham jetë ndërtimeve më meritore. Kudo që hapim themele, e dim, nesër do t'jetë qendra. Duke investuar në cilësinë e jetës, në hapësira të përbashkëta. Ne ndërtojmë. Cima Construction. Laboratori HomeLab Plus ofron shërbime diagnostike dhe laboratorike të gjitha analizave të organizmit tonë, nga hematologjia, biokimia, imunologjia dhe markerët. Laboratori HomeLab Plus ofron të gjitha shërbimet mikrobiologjike të punuara me precizitet dhe korrektësi. HomeLab Plus është vendi punës, profesionalizmit dhe korrektësisë, i pari që ka ofruar shërbimin mobil laboratorik dhe vazhdon të ofrojë me përgjegjësi të plotë. Bashkëpunimi me laboratorët e njohura turke e bën laboratorin HomeLab Plus të jetë akoma më i suksesshëm. A dëshiron të mos zhgënjehesh, je principiell dhe don korrektësinë, je lodhur nga ata që i neglizhojnë problemet e tua shëndetësore, jepi fund më dyshjes, sepse HomeLab Plus ofron profesionalizëm, cilësi dhe besueshmëri. Të nderuar shikues, u kthyem me për kujtimin ose përmendjen e bashkëpunëtorëve tonë, të cilët nuk ndahen asnjëherë gjatë emisionit tonë. HomeLab Plus, laboratori i cili funksionon me 2 pikat e saj në Prishtinë, përkatësisht në dy lagjet ndër më të vjetra në Prishtinë, në lagjen Top Hane dhe në lagjen Ulpiana. Me një gamë të madhe të analiza, duke përfshi biokimi, hematologji, imunologji, virale, tumorale, po ashtu ajo që ka e bën këtë edhe më të larmishëm është bashkëpunimi me laboratoret në Shqipëri, Turqi, Greqi dhe me tutje. Moto dhe e tyre është profesionalizëm, cilësi dhe besueshmëri. Emona Center është rrjeti supermarketeve në Kosovë i dekoruar 3 herë radhazi për cilësi dhe si moto e tyre është mos mbajtja produkteve alkoolike në raftet për shitje. Meka Halal Food, njëra ndër kompanitë më të mëdha shqiptare në botën shqiptare e produkteve të mishit, është certifikuar disa herë nga Bashkia Islame për produkte halal. Cima Construction, e themeluar në vitin 2009 me një ekip profesionale, bën ndërtimin e apartamenteve nga ajo kohë dhe ju ofron ngrohtësi me ndërtimet e tij. Si dhe Syla SHPK ose Syla Group, e cila po ashtu është themeluar në vitin 2018 dhe nga viti 2018 deri në vitin 2024 ka ndërtuar afro 20 objekte banesore për të cilat juve ju garanton rahati dhe cilësi të punës së tyre. Kthehemi sërish në studio me musafiren tonë. Të nderuar shikues, u kthem sërish në studio me doktoresha Besa Berisha, stomatologe. Doktoresh, deri tash pak a shumë folëm për mënyrën e trajtimit, mënyrën e mirëmbajtjes së dhëmbëve, por kur jemi tek trendet, cilat janë trendet në lëmin tuaj në stomatologji? Atëherë, stomatologjia ka përjetuar një revolucion të madh teknologjik, digitalizimi, skanerët intraoral, implantet dentare, trajtimet estetike të personalizuara, e kanë ndryshuar mënyrën se si ne punojmë. Sot trajtimet janë më të shpejta, janë më të sakta dhe janë shumë më komode për pacientin. Implantologjia, për shembull, ka mundësuar rikthimin e funksionit dhe estetikës në mënyrë shumë natyrale. Por megjithatë, për mua, teknologjia është vetëm një mjet. Profesionalizmi dhe etika e stomatologut mbeten thelbësore. Derisa folëm për trendet, estetika estetika dhe stomatologjia. E përmendet kalimthi, a e te i kalon ndonjëherë
në këtë rast estetika funksionalitetin e kësaj? Stomatologjia estetike kohëve të fundit është bërë shumë e kërkuar, por asnjëherë nuk duhet të jetë në dëm të shëndetit. Një buzëqeshje, qëllimi ynë kryesor është një buzëqeshje e bukur, por mbi të gjitha e shëndetshme dhe natyrale. Kur estetika dhe funksioni bashkohen, atëherë rezultati është më i mirë për pacientin. E mirë kjo. Te roli të edukimi i familjeve në mirëmbajtjen e dhëmbëve. Cili është ajo? Sepse a duhet filloj që shpërmendëm në fillim të emisionit nga mosha fëminore, përkujtesja ndaj dhëmbëve, apo duhet që derisa të arrin moshën ai ta kuptoj vetë fëmijën këtë rast, ti pastroj dhëmbët vetë? Jo, edukimi duhet të filloj që në fëmijëri. Vizita e parë te dentisti rekomandohet që me daljen e dhëmbëve të parë. Fëmijët të cilët rriten me zakone të mira orale kanë shumë pak probleme në të ardhmen. Këtu do doja të cekja që roli i prindërve është vendimtar. Do me thonë, vizita e parë duhet të bëhet që me daljen e dhëmbëve të parë, dhëmbëve të qumshtit. Te përdorimi i pastave tek fëmijët, doktoresh, shpeshherë ka prind që mesin të lajthitun se çfarë lloj paste, atë përdoret e zakonshme apo është pastë që... Jo, pastat për fëmijë janë pasta të veçanta të pasura me fluor. Me fluor. Po. Kjo për shkak që e mbron e ruan mbron dhëmbin prej dëmtimeve. Sidomos tek dhëmbët e parë që përmendet. Mënyra e pastrimit të dhëmbëve e përmendet është mëngjes edhe mbrëmje. A do të thotë që ne duhet të pastrojmë dhëmbë pas çdo ushqimi apo varet nga lloji ushqimit që ne përdorim? Do të ishte shumë e mirë të kemi pacienta të tillë të cilët e përdorin brushën pastën apo edhe fillin dentar pas çdo vakti ushqimor, por edhe nëse nuk i përdorin 3 herë apo 4 herë varet prej mënyrës të ushqyerjes së tyre, të paktën 2 herë është e rekomandueshme. 2 herë. 2 herë, në mëngjes dhe në mbrëmje. Doktoresh, ju keni pacient të moshave të ndryshme, keni fëmijë dhe keni moshërritun në punën tuaj që ju bëni çdo ditë. A më shumë tuten fëmijët a tuten të rritnit? Ose në këtë rast si menaxhoni këto frikat tek fëmijët, e dim që mund të përgatiten nga prindrit duke stimulu me në i premtim diçka, mirë po tek të rritnit nuk do mend me kuptu që ka dhe të rritur që frigohet dentistit. Po, ata pacient të rritur e kanë bart frikën prej kur kanë qenë të vegjël. Apo ndoshta kur s'ke pas rast më taku, mos vizita dentisti, mos vizitat e rregullta e bëjnë që pacientët të krijojnë një frikë. Pastaj edhe mos komunikimi i dentistit me pacientin është një frikë që i shkaktohet vetë pacientit. Mënyra më e mirë është komunikimi, qartësimi se çfarë do të bësh çdo hap që ti ke ndërmarr në procedurën tënde dentare, duhet ta informosh pacientin në mënyrë që edhe ai të mos ketë frikë dhe të ndjehet më i qetë. Doktoresh, kjo çështja e komunikimit është me rëndësi shumë. Flas për fushën, qilësi i suksesit, unë mendoj që është qilësi i suksesit. Flas për fushën edhe ku punoj edhe unë, do thotë nëse një komunikim para në këtë rast marrjes së gjakut është i mirëfillt, është i bindshëm ndaj qoftë sidomos me fëmijët këtë rast, sepse ato të rriturin e ki si komunikohet, si i tha që është shumë e lehtë, si tha kjo është apet sa apet është botë në vetë, ajo ka kriju një frikë edhe është problem. Ndërsa të fëmijët krijohen disa bindje nëse komunikon fair, po në fair play që thonë. Sot duhet zgjas çaj komunikimi sepse edhe nëse qëndron gjatë ato ai vetëm shkon se duke akumulu frikën. Sot duhet zgjas çaj komunikimi në mënyrë që të fillohet me procedurën. Të paktën 5 minuta. Të paktën 5 minuta. Të paktën 5 minuta, po. Dhe pastaj mbas të komunikimit që ke, dhe rezultati duhet jetë produktiv këtë rast. Patjetër, po. A ka pas rast kur ka fillu, flas për fëmijë çdo herë këtë rast, kur ka fillu me i rregullu dhëmbët dhe nga përvoja që ka kriju, ka thonë që unë nuk të ndraj, ose edhe e kundërta, ka fillu me i rregullu dhëmbët dhe nga paniku që ka kriju ai, se panikun son e hek ato për ato, po duhet krijuar me bindje, ai
Fatmirësisht nuk kam pas pacienta tillë të cilët... A keni pacient problematik, po më thonë, këtë rast, që juve jo që ju bojnë bezdi, po probleme është që së në Pacient binë. problematikun e do ta cekja Si llogarisni ju? të cilët kur kanë dhimbje dhe në momentin që ti e vendos ilaçin në dhëmb, ai pacient më nuk vjen për trajtim. Gjë që kjo paraqet rrezik në vete. Po, A mund dëmtohet dhëmbi pastaj? patjetër që ka mu dëmtu, sepse qaj ilaç që ka efektin për 2 javë, 3 apo 4 javë, ai pastaj shndrohet në kundër efekt. Dhe pas një kohe qaj dhëmb vetëm duhet të nxirret, sepse nuk është më i shëndetshëm për të trajtuar. Jemi krejt në fund të emisionit dhe zakonisht si pyetje e fundit tek ne është një mesazh për prindrit në radhë të parë, sepse të rriturit, por përgjithësi edhe për prindrit, por edhe për të gjithë ata që dojnë të kenë dhëmë të shëndetshëm. Atëherë, mesazhi im është shumë i thjeshtë, mos prisni dhimbjen, një kontroll i vogël sot mund t'ju kursej shumë probleme nesër. Buzëqeshja është investim në shëndet, në vetbesim dhe në cilësi jete. Andaj, kujdesuni për të. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë për kohën. Shpresoj mu takum në emision tjetër që trajtojmë ndonjë temë më specifike. Patjetër. Faleminderit. Të nderuar shikues, kaq sot për emisionin Mjekësia dhe te, me të cilën diskutuam doktoreshen Besa Berisha, stomatologe, për dhëmbët dhe shëndetin ndaj tyre. Deri në emisionin e ardhshëm dhe me qenë se jemi në muajin e Ramazanit, uroj të gjithë besimtarët të keni agjerim të lehtë dhe adhurime të pranuara. Shihemi në emisionin tjetër.